vështirë të rikthehen në pozicionin që... Sepse duhet të njihen të elë dhe... Edhe ju të prej aktiviteti, jo, ju të prej aktiviteti me përë. Neritan, këdo... Këdo në mvizoje nga personajet? Ose edhe nëse ke tjetër? Qishtashu, tha për këto motrat Qiliazi, po se më gjithë personajet janë interesante... Ato kishin lindur në Stambol, apo... Kam i denë manastirë. Në manastirë. Ishte manastirë, ishte familje madhe. Po. Edhe përkushtuar e gjitha për arsimin Shqipë. Qiliazi ishte vlajtyre? Gjerasimi, po. Cili ka një nga libra për bugur që kam ledzuar, Pengu i Kaçakve. Po, po, është e vërteta, sepse... E mori Peng. Kajo Babieni. Babieni e mori Peng, dhe pastaj kur erdhi për herë dytë, era derës dhe hapi derën dhe pa prap këtë banditin sa si ratë fikët kërsa ju... Pa erdhi më mori prap. Po, ju përkull në gjunjë dhe kërkoj falje. Po t'je dipë se e morën Peng. Dhe i kërkoj një ndërë. Se nga që punonte për shoqërinë e për hapjes Biblës, mendoj që Britania Madhe do paguante me flori për të... Po përsoj që kishtë edhe nëzitje nga progreket. Nga qarqet greket. Fru që unë do të përsëris datë që ajo që karakterizon Shqipërinë është që ndryshë edhe nga ca vëndet tjera, lëvizja e grave, pozita e grave në shokëri, nuk është si një lëvizje feministe, po më besoj që është një zhvillim i traditës të vjetër që ka qenë Shqipëri. Grueja kishte një personalitet në familje. Brënda shpis, komandën e kështë grueja historikisht Shqipëri. Por dhe prapa burit dhe jashpis. Do dhe në gjë që pastaj e reflektoj në shemëllin në Xhmije Hoxhës. Mbrapa burit jashpis. Pra, edhe në këtë ramë, por unë, po e lëmë një anë, sepse nuk është ajo që tipizon, ajo që tipizon është përkushtimi, fakti që ka milituar pa qenë militante, pa e marë si një pjesë të feminizmit, edhe që... Gjash gjuhë din të parashevi që rjazë? Gjash gjuhë dhe i din të më një të shkëllqyër. Gjash gjuhë? Ndërko që unë di që Sebastia din të 8 gjuhë. Sebastia din të 8 gjuhë? Edhe asë njëra s'kishtë Instagram? Ja. Imagino të një. Sebastia që rjazë me ndoj që duhet të theksojmë është gruaja e parë shqiptare që kam baruar studimet e lartë. Gruaja e parë shqiptare që kam baruar studimet e lartë. Në doktora. Në Shqipëri për të dhënë kontributin e saj. Ajo kam baruar studimet në kolegjin Amerikan në Stambol. Bashk me parashevin. Në Robert Kolegj. Ma dje një studimet 4 vjeqare, ajo i mbaroj për 3 vjetë, duke kërkuar që ta bëj për një periudhë të shkurtë, sepse vëllai i saj po priste ndërko për të hapur shkollën e parë të vajzave në Korçë në vitin 1891. Kështu që një grua që u bë, si tu ashtë themeluese një shkollë, bashkë me vëllai, 1891. Ose shkolla e vajzave. Shkolla e vajzave, shkolla e parë e vajzave. Po, e vajzave. Që u transferuan në Tiranë shkolla Dako. Më vonë u bë dhe pas mësuesja e pare sa shkolle, Rita theksoj një grua që shkruajti tekstet, sepse kemi në një kohë kur hapen shkollat, po s'kanë, në zëndësit nuk kanë më qëfar të lezojnë. E parashqivia ndërkohë... Dhe këto kanë aktivitet në gjithë teritorit shqiptare, sepse në atë nuk ishte ndarë akoma. Në fillim ishte në Korçë, më pas u zgjerua dhe... po i bashkan gjitëm ati diskutimit që u morë Peng për një vit. Qëfar nderi i kërkoj, kër i erdi Kaçaku? I kërkoj që të lutëm, tha, më ndimoj që vajza të vinë në shkollë edhe nga rethinat dhe asë kushtë mos i prek. Dhe a i tha që unë, tha, do t'jem në një farë mënyre, se po përdo një shpejo të mirë, ashtu e përdori, qeni kësaj shkolle. Pra do t'a ruaj këtë shkollë, dhe më natë dashuria për gjuën Shqipe, mësa duket, pa që këj njeri kështë marë mision që të edukon të vajzat shqiptare, është shumë interesante. Jo, historia tyre është ndoshta më interesante, sepse janë një teren komplet të virgjër, s'ka asnjë... Fusin anglishten në shkollë. Anglishten? Po, ishte futur frëgjisht janë më parë, dhe tjetër, por aty fut anglishtja, dhe kjo soli edhe ndikim... 1891, futur anglishten në shkollë. Ose pse kishë një farë lidhje, një farë ndikimi ekonomikë nga misionet angleze dhe amerikane, por ama duhet theksuar që këto misione nuk ishin asë një të drejt për të kontrolin bë këto shkolla, ose situash presionin bë tekstet shkollore, ose bë programet. Dhe kjo mendoj që është shumë rëndësishme. Neritan, po...